Të nderuar dhe të nderuara, zonja dhe zotërinj, të dashur vëllezër dhe motra të diasporës shqiptare, miq dhe të ftuar, është një privilegj i veçantë të jem sot këtu përpara jush si Kryeministër i Shqipërisë, por edhe një kënaqësi e veçantë të vij këtu bashkë me ju si një zë mes shumë zërash që formojnë bashkësinë e një kombi shumë më të madh sesa kufijtë e tij. Sepse Shqipëria nuk mbaron aty ku mbaron territori i saj. Shqipëria jeton kudo ku shqiptarët mbajnë gjuhën, kujtesën, shpresën kokëfortë dhe ndjenjën e pathyeshme të përkatësisë së tyre kombëtare. Dhe sot, kur bota është më e ndërlidhur se kurrë dhe kur fjala, si kurrë më parë, vjen e vjen në çast sa hap e mbyll sytë nga një kontinent në tjetrin, ju jeni zgjatimi i gjallë i Shqipërisë kudo në botë. Fryma e kombit përtej gjeografisë, prova e tij se identiteti nuk përmblidhet në kornizën e hartës, por zgjerohet nga udhëtimet e njerëzve të tij. Ka pasur një kohë, jo shumë larg, kur shqiptarët iknin nga atdheu duke i mbajtur zemrat si gurë mbi shpinë, duke marrë me vete guximin e kujt s'ka asgjë për të humbur dhe dhimbjen e ndarjes me gjithçka i lidhte pas kësaj bote. Por atë që historia deri dje e quante ikje të pangushëllueshme, koha e ka shndërruar në një lidhje të pazëvendësueshme. Ajo që dikur dukej si hendek, sot është bërë urë. Sot diaspora shqiptare nuk është më një histori ikjeje. Ajo është një histori e shumëfishimit të forcave të kombit shqiptar dhe e vlerës së shtuar të Shqipërisë. Mes dallgësh dhe të përpjetash të frikshme, shqiptarët ndërtuan jetë, familje, karrierë profesionale dhe sipërmarrje të suksesshme në vende që nisën t'i njohin ata jo përmes stereotipeve, por përmes dobisë së tyre, qëndrueshmërisë së tyre, fisnikërisë së tyre. Ndërkohë që Shqipëria mbetej një vrimë e zezë në parafytyrimin e të tjerëve. Dhe përtej historive tuaja individuale të suksesit, ju bartët diçka edhe më të rëndësishme, fillin e padukshëm, që na lidh tërëve me këtë tokë. Një fije që asnjë distancë nuk e këput dot, një fije e bërë nga gjuha që flitet në shtëpi, nga traditat që mbahen gjallë, nga kujtimet që kalohen nga baba e nëna tek vajza e djali. Ky fill nuk është nostalgji, është aseti ynë strategjik, forca e madhe përbashkuese që kombi ka dhe njëkohësisht sfida që Shqipëria dhe shqiptarët kanë sot për ta mbajtur, ruajtur, përcjellë brez pas brezi përballë rreziqeve të mëdha që i kanosen në një botë gjithnjë e më të ndërlidhur, gjuhën e tyre në një botë ku vendet që kanë sukses janë ato që kuptojnë dhe veprojnë me vetëdijen se njerëzit e tyre, kudo ku ndodhen, janë pjesë e një ekosistemi të vetëm, të njohurive dhe mundësive të rritjes, përmes gjuhës. Miqtë e mi, ky samit nuk është një mbledhje ceremoniale. Është një deklaratë qëllimesh të larta dhe të përbashkëta. Është padyshim dhe mishërim i bindjes sonë se diaspora shqiptare nuk është në periferi të jetës kombëtare të Shqipërisë, por në qendrën e saj. Shqipëria sot. nuk është më vendi që i kërkon diasporës kujtesë dhe indulgjencë monetare. Ky vend është një kantier i madh transformimesh që e fton diasporën në pjesëmarrje. Pjesëmarrje në investime, pjesëmarrje në inovacion dhe në jetën akademike, pjesëmarrje në ndërtimin e së ardhmes së Shqipërisë. Si në çdo kantier, edhe në kantierin e Shqipërisë 2030 në Bashkimin Europian, ka pluhur, ka pisllëk, ka zhurmë, nganjëherë shurdhuese. Por mjafton të kthejmë kokën pas. Në kohën kur ne filluam të mendonim për samitin e parë të diasporës, për të marrë kurajo, forcë, frymëzim dhe për të vijuar punën kolosale që kemi nisur. Atëherë, ky ishte mbi të gjitha një moment ritakimi në një vend plot shpresë të rilindur, por dhe plot plagë të hapura. Ishte një hap i parë për të thirrur fuqinë e diasporës dhe për t'u ndjerë më të fortë përballë përpjetës së thepisur që duhet të ngjisnim drejt majës ku sot jemi më afër se kurrë ndonjëherë. Ai ishte fillimi i një bisede të ndërprerë mes Shqipërisë dhe bijve të saj, përtej detit dhe përtej maleve. Sot jemi në fazën e ndërtimit të asaj që ka qenë boshti i bisedës sonë shekullore, rrugës së lidhjes përfundimtare me atë anë të botës ku dielli lind andej nga perëndon. Në samitin e parë, kërkesa juaj e parë ishte e drejta e votës nga jashtë atdheut. Po kështu dhe në të dytin, e po ashtu dhe në të tretin. Ishte një kërkesë themelore për të qenë jo vetëm pjesë emocionale e këtij kombi, po dhe pjesë aktive e vendimmarrjes së tij. Sot ju vini këtu pasi e keni ushtruar atë të drejtë në zgjedhjet e vitit të shkuar. Nga një e drejtë e kërkuar në një e drejtë e ushtruar. Nga një zë që kërkohej të dëgjohej në një zë që tanimë është pjesë e vendimmarrjes popullore për udhëheqjen e këtij vendi. Atëherë, shumë prej jush ishit shqiptarë që shpesh duhet përballeshit me paragjykime për emrin e vendit tuaj. Sot ju jeni kryelartë kudo dhe kurdo emri i vendit tonë thirret në vëmendje. Sepse emri i Shqipërisë ka kaluar një transformim të thellë. Nga një sinonim i një të keqe në sytë e të tjerëve, Shqipëria është bërë sinonim i detit, i diellit, i natyrës dhe i njerëzve mikpritës.